10 autobus me protestues nga qarku i Beratit janë nisur mëngjesin e sotëm drejt protestës opozitës në Tiranë. 5 autobus u nisën nga dega e Partisë Demokratike nga Selia Blu, ndërkohë që sipas kreut të kësaj partie Gazmend Azizi ishte planifikuar që të niseshin drejt Tiranës 10 autobus, por për shkak të presionit që shushtruar ndaj pronarëve nga institucionet përkatëse, kanë ardhur vetëm gjysmat e tyre. Por kryetari Azizi sqaroi se të gjithë protestuesit anëtar apo jo të kësaj partie simpatizantë qytetar të gjithë do të ikin drejt protestës edhe me mjete të tjera të vogla. Protestës opozitës janë bashkuar sot edhe 2 autobus të tjerë nga Ura Vajgurore dhe 3 autobus nga Kuçova.